Nga 1 janari i vitit 2025, siç tham në titull kryesor, çmimi i energjisë do të ulet për të gjitha familjet shqiptare dhe jo vetëm për pensionistët. Qeveria ka njoftuar se ky projekt është në fazë vlerësimi, detaje më shumë do të mund të mësojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Gazetari e Report Televizion Eliza Gjediku është në lidhje me mua për të na thënë diçka më shumë. Eliza, atëherë çfarë faze jemi duke njoftuar dhe çfarë mund të dinë shikuesit më shumë? Do të përfshihet një gamë më e gjerë, një fash më e gjerë qytetarësh? Përshëndetje Ardin, në fakt prej disa ditësh ishte bërë e ditur që qeveria po diskutonte për një skem për uljen e çmimit të energjisë elektrike, por që ishte fokusuar kryesisht te kategoria e pensionistëve. Pra, kryeministri Edi Rama pati deklaruar që pensionistët do të përfitonin një ulje të çmimit të energjisë elektrike, por pa dhënë shifra konkrete. Ndërsa në një deklaratë të ditës së sotme, pranë zyrave të OSHE, zëvendës kryeministri njoftoi që nga 1 janari i vitit 2025 do të ulet çmimi i energjisë elektrike për të gjithë qytetarët. Pra, la të kuptoj që nga ky vendimi i qeverisë nuk do të përfitojnë vetëm pensionistët, por të gjithë kategoria e familjeve. Pasi fatura e çmimit të energjisë elektrike është ndarë midis familjeve dhe bizneseve. Ajo që u deklarua ditën e sotme lindë të kuptohej që të gjithë qytetarët në Republikën e Shqipërisë do të përfitojnë një ulje të çmimit të energjisë elektrike, por pa dhënë detaje të tjera konkrete mbi vlerën e re që do të ketë energjia elektrike. Aktualisht 1 kilovat energji elektrike kushton 9.5 lek pa TVSH dhe bashkë me TVSH është 11.4 lek. Ajo që pati deklaruar kryeministri Edi Rama në fakt kishte të bënte me një ulje më shumë se 1 lek për kilovat, por mbetet ende për t'u vlerësuar se cili do të jetë ose për t'u pritur se cili do të jetë vendimi përfundimtar. Ajo që dihet deri në këtë moment. Përse kjo ndryshim, Eliza, pra përfshirja edhe familjarëve në këtë lëvizje? Në fakt, ajo që dihet nga qeveria është se për të ndërmarrë këtë vendim janë marrë në konsiderat të gjithë parametrat ekonomik të vendit dhe duke qenë se ekonomia është në një moment të mirë, në zhvillim të qëndrueshëm, siç janë edhe parashikimet jo vetëm të institucioneve vendase, por edhe të huaja, është gjykuar se jemi në një moment të mirë për të pasur edhe një rishikim të çmimit të energjisë elektrike. Ajo që po bëhet aktualisht është vlerësimi i humbjeve në rjet, vlerësimi i situatës financiare të institucioneve apo të OSHE-s ose TS dhe Keshit për të përballuar një rishikim të energjisë elektrike dhe për të caktuar më pas se sa do të jetë rënja e çmimit të energjisë. Ajo që është e rëndësishme në fakt për të theksuar është se vim nga një ekstrem në ekstremin tjetër, sepse deri para një viti ne diskutonim që të vendosnim ose deri më shumë se një vit më përpara diskutonim që të ndanim familjet në fasha dhe të gjithë ata që konsumonin mbi 800 kW të kishin çmim energjie më të lartë për shkak të çmimit rritur në tregun ndërkombëtar, ndërsa aktualisht diskutojmë për rënje të çmimit të energjisë, pra për një rishikim nga njëra anë në anën tjetër, duke qenë komplet të kundërta, por mbetet për të parë se sa do të jetë rishikimi dhe ulja e çmimit të energjisë elektrike. Falenderoj, kisha Eliza Gjedikun në këtë lidhje live, e cila na solli dhe detajet e tjera në lidhje me këtë vendim të pritshëm, sepse jemi në fazën e analizimit të situatës, për përfshirjen edhe të familjarëve në uljen e çmimit nga 1 janari për energjinë elektrike.